Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës së COVID-19 në Shqipëri në 24 orët e fundit. Kanë vijuar testimet për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive e epidemiologëve në teren për gjurmimin aktiv të rasteve. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze, është rritur numri i të shtruarve dhe rëndohet situata shëndetësore e pacientëve në terapi intensive. Aktualisht janë të shtruar 84 pacientë, 11 pacient janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 6 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 401 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar 82 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijo: 30 raste në Tiranë, 11 në Shkodër, 6 në Kukës, 5 në Elbasan, nga 4 raste në Bulqis, Kruj, Berat dhe Majsi e Madhe, nga 3 raste në Kavaj, Përmet, 2 në Korç, nga 1 rast në Puk, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Tepelen dhe Dibër. Që nga fillimi i epidemisë, janë kryer 31.093 testime molekulare dhe serologjike. Në 24 orët e fundit janë shëruar 41 qytetar, duke e çuar në 1832 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në vendin ton aktualisht janë 1273 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i rekomandon çdo qytetari të tregoj kujdes në respektimin e rregullave. Ruani distancën nga të tjerët 1.5 metër, mbani maskë në ambiente të mbyllura dhe kudo ku nuk mund të ruani distancimin fizik. Ruani higjienën personale dhe kolektive. Nëse keni shenja të sëmundjes, izolohuni dhe telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127 ose linjën e gjelbër 0800 20 20, në rast se keni nevojë për këshillim psikologjik apo për çdo informacion tjetër për COVID-19.